Rreth 60 biznese të egrave kosovare po prezantojnë produktet e tyre ushqimore artizanale në Panairingrad në biznes 2016, i cili po mbahet në sheshin Skënderbeu në Prishtinë. Ky panair ka për qëllim prezantimin e produkteve vendore të bizneseve të egrave dhe shitjen e tyre, duke krijuar kështu mundësi të reja në treg. Panairi është organizuar nga Agjencia për Investime dhe për Krajen e Ndërmarrjeve në Kosovë, pra Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë në bashkëpunim me organizatën joqeveritare Grat në Biznes. Drejtori i Agjencisë për Investime dhe për Krahjen e Ndërmarrjeve në Kosovë, Besian Mustafa, në hapjen e panairit tha se do të vazhdojnë të mbështesin gratë në biznese, sepse edhe ato janë pjesë e zhvillimit socioekonomik. Kjo është një politikë e gjithë qeverisë të Kosovës, duke përfshirë edhe të ministrisë dhe agjencisë, duke mos haruar që gjysma e popullatës së Kosovës pra janë gratë, dhe do të ishte e çuditshme të bisedonin për zhvillim socioekonomik pa biseduar dhe pa përkrahur gjysmën e popullatës, qoftë në përfshirjen e tyre në fuqinë punëtore, por çështë më rëndësishme dhe përfshirjen dhe përkrahjen e tyre në biznes dhe në ndërmarrësi. Ndërsa Hamide Latifi, drejtoresh organizatës Gratë në Biznese, falenderoi ministrin për organizimin dhe uroi të gjitha gratë në biznese. Falenderoj fillimisht Ministrinë e Tregtisë të Industrisë dhe Agjencionin për përkrahjen e ndërmarrjeve të Kosovës për këtë organizim, për këtë ngjarje. Si dhe po ashtu, juftoj juve që të vazhdoni më tutje me nismat e juja, që nismat e vogla t'i shëndroni në biznise të mëdha. Sylbie Sahiti, njëra ndër ndërmarrëset, tha se investimet që ai ka bërë në biznesin e saj ka kthyer në fitime. Kam investuar shumë në këtë biznes, po ja kam arrit, mos më dorëzua dhe sot jam ekzistoj hala, nuk dorëzuna, kam prodhime të ndryshme, kultivoj lule dekorative, pisha, druj dekorativ, kena fillu edhe me sheqat edhe me turshia, kështu që ka kërkes edhe në tregun kosovar, ka kërkes edhe në tregun e jashtëm. Ndërsa Afrim Demiri, pjesë marrës në këtë panajer, tha se biznesit e cilin e prezanton është mjaft profitabil dhe se falenderon ministrin për organizimin e këtij panajiri. Jam punëtor i firmës Epi Hani, vendore, kem firmën që 6 vite që punoj me këtë biznes, biznesin profitabil është i mirë. Përkraja ministrisë ka qenë relativisht e konsiderushme me qëto panajire me qëtësene subvencione s'kena mi fitu asgjë, se s'kemi apliku hala, kemi provën tonë. Panajiri Gratë në Biznes 2016 është i hapur 3 ditë nga sot deri te enjten.